Ky Kongres i Partisë Socialiste erdhi në momentin e duhur për të bërë një bilanc të punëve të natyrshëm për agendën tonë politike që duhet përmbyllet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare me fitoren e Partisë Socialiste. Lajmi më i bukur i këtij viti nuk është vetëm shifra 10 milion turist, por certifikimi ndërkombëtar i Shqipërisë son si destinacion europian, me bukurinë natyrore, mikpritje pa konkurrueshme dhe natyrisht me siguri mbreslënëse. Sot mund ta themi gjithë me kokën lartë dhe me krenari se Shqipërisë son i është pastruar përfundimisht një herë për gjithmonë imazhi i nxirr nga një e shkuar e rënd shumë vjeçare. Siguria publike në këtë sezon turistik ishte një test i rëndësishëm, pasi e certifikoi vendin ton si një destinacion të sigur turistik, me zero ngjarje kriminale ndaj jetës së turistëve tuaj që zgjodhen të bëjnë pushimet e tyre në Shqipëri. Siguria publike natyrshëm që do të vazhdoj të mbetet një prej sfidave të Ministrisë Brendshme dhe Policisë Shtetit, së bashku me gjitha agjensitë e tjera lizbatuese me cilët duhet bashkëpunojmë. Dhe prandaj, vitin e ardhshëm do të kemi forcën kombëtare të sigurisë si një forcë shtesë për garantimin e sigurisë në destinacionet kryesore turistike. Inspektoriati kombëtar i mbrojtjes së territorit, në bashkëpunim me policinë e shtetit, duhet të garantoj plazhe të lira dhe natyrisht bregdet pastër nga Velipoja e deri në Ksamil. Investimet në infrastrukturën rrugore, përdorimi i teknologjisë në kontrollet e policisë rrugore, kanë sjell një përmirësim tepër të madh të indikatorëve të sigurisë në rrugët e Shqipërisë. Në 10 vitet e fundit, numri i makinave në pronësi të qytetarëve shqiptar është dyfishuar. Nga 425.966 mjete që kishim në vitin 2013, në 758.000 mjete në vitin 2022. Ndërsa, numri i aksidenteve është përgjysmuar. Nga 2075 në vitin 2013 në 1165 në vitin 2022. Ndërsa 2023 do të vazhdojë të ketë një trend zbritje të numrit të aksidenteve. Por nuk është vetëm kjo, sepse në këtë analizë nuk përfshihet rritja me disa fish e numrit të mjeteve me targa të huaja që kanë hyrë në Shqipëri krahasuar me 10 vite më parë. Motra e vëllezër, vera e zgjatur e këtij viti nuk ishte një mundësi e mirë për të rritur numrin e ditëve me diell në dispozicion turistëve. Sepse këtë verë u përballëm edhe me një rritje të frikshme të numrit të zjarreve. Kam ndjekur dhe do të vazhdoj të ndjek personalisht proceset gjyqësore në ngarkim të 101 shtetasve të arrestuar apo proceduar për zjarrvënje të qëllimshme. Dhe kërkoj sot përsëri nga drejtësia dënime ekzemplare për gjithë kënd që është i përfshirë në këto krime barbare. Dashur miq, prej ditës parë si ministri i Brendshëm kam kuptuar se suksesi në këtë detyrë të rëndësishme publike është i pamundur pa krijimin e një fryme skuadre në përpjekjen për të përmbushur objektivat sfiduese. Kam shtrënguar deri tani duart me një pjesë të madhe të efektive dhe do të vazhdoj të takohem dhe të dëgjoj me vëmendje çdo antar të trupës së policisë shtetit. Rezultatet e arritura deri tani janë vetëm fillimi i një revanshi të sundimit të ligjit ndaj krimit të organizuar. Në territorin e kësaj republike nuk do të ketë më feude, bajrashe, ku mbi ligjin dhe mbi qytetarët të jenë të fortët, të cilët edhe kur policia i shoqëronte tek dera e komisariatit, drejtësia që shitej me para i nxirrte nga dera tjetër pas komisariatit.
Lufta kundër krimit organizuar dhe përmirësimi i sigurisë publike mbeten prioritetet kryesore. Dhe goditjet e fundit kundër grupeve kriminale thjesht e vetëm do të vazhdojnë të intensifikohen. Hetimet komplekse në bashkëpunim me SPAK dhe me prokurorit e jurisdiksionit përgjithshëm po të shpontojnë grupet përfshira në ngjarje të rëndra, si vrasje apo trafiqe ndërkombëtare. Fal vendimit të gjykatës europiane për drejtat e njerëzit, edhe hetimi i vrasjeve shtetërore të 21 janarit është sot një detyrë prioritare për policinë. Koha kur policia nuk zbatonte vendimet e gjykatës dhe të prokurorisë ka marrë fund një herë për gjithmonë bashkë me katranin me bojë. Ka një rënje drastike të numrit vrasjeve kriminale gjatë këtij viti. Kemi vetëm 32 vrasje kriminale krahasuar me vitin më të mirë që ishte viti 2022, që u mbyll me 42. Dhe mos harroni, viti më i mirë i atyre që sot bëjnë rëmuj në kuvendin e Shqipërisë ishte viti 2012 me 124. Pra kemi 4 herë më pak se sa në vitin e tyre më të mirë. Duke e bërë vitin 2023 një vit historik për rendin dhe sigurinë. Indeksi Europian mbi kriminalitetin dhe sigurinë publike e përcakton sot Shqipërinë shumë më mirë se disa prej vendeve anëtare të Bashkimit Europian, fshinj me ne dhe jo vetëm. Vetëm 20 javët e fundit, Policia e Shtetit ka realizuar 13 operacione kombëtare, 490 operacione në nivel vendor me 3.529 personat arrestuar. Lufta kundër fenomenit shqetësues të shpërndarjes lëndëve narkotike po vazhdon çdo ditë për të garantuar shkolla dhe komunitete të sigurta. Deri në këtë moment që po flasim së bashku, operacioni kombëtar Tempulli ka goditur 24 grupe kriminale dhe ka vendosur para drejtësisë 495 persona, prodhues, shpërndarës, trafikan lëndëve narkotike. Operacioni kombëtar sundimi i ligjit po jep gjithashtu rezultate të kënaqshme, duke çuar para drejtësisë 302 shtetas të shpallur në kërkim ndërkombëtar grupe kriminale të përfshira në organizim palishëm të lojrave të fatit për armbajtje paleje, për mashtrim, kontraband apo krime të tjera. Në vijim të pastrimit të Alpeve dhe të çdo cepit të Shqipërisë nga fenomeni i kultivimit të lëndëve narkotike, janë azgjesuar në 20 javët e fundit 180.000 bim narkotike kanabis dhe janë vendosur para drejtësisë 148 shtetas përfshirë në këto veprimtari kriminale. Por, mos harroni që detyra policisë është të parandaloj dhe mund ju them që Policia e Shtetit fal veprimeve të vetë efikase ka parandaluar 45 ngjarje kriminale. I kam kërkuar drejtorive vendore të Policisë Shtetit që të reagojnë me dorë të hekurt kundër dhunës me bazë gjinore dhe mbrojtje dhe mbështetje për viktimat e dhunës. Policia e Shtetit po fiton dita ditës një besim të madh, jo vetëm nga publiku, por edhe nga agjencitë e vendeve partnere. Por unë nuk e harroj asnjëherë se qytetarët janë ata të cilët janë arsyeja pse Policia e Shtetit ekziston dhe janë ata partnerët tanë të pazëvendësueshëm në mbrojtjen e vendit dhe të çdo individi, nga çdo lloj palishmërie, nga krimi organizuar tek krimi ordiner deri tek krimi ndaj pronës private apo pronës publike. Dhe rëndësia detyrës që mbart uniforma e Policisë Shtetit duhet ta bëjë shoqërinë sot të reflektojë më shumë se asnjëherë tjetër më parë, por rrit dimensionimin e qëndrimeve dhe të mbështetjes që duhet që shoqëria t'i japi Policisë Shtetit dhe institucioneve të tjera ligjzbatuese. Kush nuk është dakord me urdhrin, thirrjen e punojësit policisë të thërras avokatin, por në rrugë dhe në rrugën tonë të të bërit shtet, ne duhet vendosim një standard të ri. Na takon ne, Partisë Socialiste të Shqipërisë, për sa i përket respektimit të autoritetit të punojësit të Policisë Shtetit. As ligji, as publiku nuk mund pranojnë më shtyrje, fyrje, kërcënime, kanosje, madje edhe rrezikim
të jetës së punonjësit policisë, shtetit, apo të gardës republikës, si që pëndodh këto ditë në kuvendin e Shqipërisë. Duhet vendosim një standard të ri, ndaj kudo, që guxon të ngrej dorë kundër shtetit. Një politikë e re, një praktikë e re penale, do të zërë vend shumë shpejt në këtë drejtim, duke kërkuar edhe mbështetjen e sistemit drejtësisë. Në fakt, kuadri ligjor është aty, kodi penal është aty, por nëse do duhet, ne do t'i përfshim edhe në ndryshimet e reja që do të bëjmë kodin penal. Dua të ndaj sot me ju lajmin e mirë që fal mbështetjes edhe vëmendjes personale të kryeministrit, ne kemi bërë të mundur që 92 punonjës policie të bëhen gati për të hyrë në shtëpitë e tyre të reja brenda vitit të ri. E shpresoj gjithashtu të kemi 300 banesa tjera në 2024, e po ashtu 500 të tjera në buxhetin e vitit 2025. Dhemi ratuam kuvend buxhetin, i cili do rapi mundësin që qofë për punojësit e policisë së shtetit, të gardës republikës, apo edhe të institucioneve të tjera, të kemi një rritje të dukshme dhe të rëndësishme të pagës së punojësve të policisë. Rritja performansës policisë shtetit lidhet pashmangshmërisht me procesin e vetë pastrimit në policinë e shtetit. Për të shkrenjosur, një herë e përgjithmonë nga trupa e shëndosh e kësaj organizate elementet e dëmshme. Dhe kjo do të kryhet në një hetim të plot në bashkëpunim me SPAK, me prokuroritë e jurisdiksionit përgjithshëm, me Shishin dhe me agjencitë tjera për të garantuar pastrimin e plot të policisë shtetit. Mund t'ju informoj që deri më tani në këto 20 javë janë 323 punonjës policie të arrestuar apo të proceduar në kuadër të procesit të vetë pastrimit policisë. Motra e vëllezër, e sotmja nuk ka krahasim me të shkuarën dhe ditë pas dite rikthimi i besimit tek policia e shtetit po avancon në mënyrë dukshme dhe pa diskutueshme. Por e ardhmja nuk do të ketë krahasim me të sotmen dhe un kam besim se së bashku ne do t'ja dalim, kam besimin e kryeministrit, kam besimin tuaj të dashur delegatë të Kongresit Partisë Socialiste, të shumicës kuvendit dhe të shumicës shqiptarëve për ta vazhduar së bashku këtë mision që policia e shtetit ka dhe për të vazhduar së bashku. Vetëm përpara. Faleminderit.